Prajmin e së shtunës mes një nate plot emocione, janë shpallur dy finalistët e parë të Big Brother VIP, Luizi dhe Efi. E ndërsa pak ditë në ndajnë nga finalja e madhe, kurioziteti për të mësuar për finalistët e tjerë është e për e lartë, edhe pse dihet pak a shumë se kush do t'jen nga banorët që kanë betur. Nga informacionet e marra në rrugë jo zyrtare, bëjnë me dije se finalistja e tre do t'jetë Dea Michelle, e cila ndodhet në shtëpi që prej datës 24 dhjetor, dhe her pasere ka shfaqur një vajzë përveç se të talentuar edhe inteligjente, ndërsa finalistja 4 do t'jetë Nita, e cila është konkurentja vetme nga Kosova, që ka qëndruar ka gjatë në shtëpinë Big Brother VIP dhe ka treguar vlera të larta e njerëzore. Ndryshe nga herët e tjera, kjo do t'jetë një finale me goca dhe me Luizin mes tyre. Flitet që finalja madhe do të zhvillohet e stadiumi, por ende nuk është konfirmuar, por pavarësisht kësaj, ajo që është e sigurt është se kjo finale rezervon plus surpriza.